që bëzëndëruar, ju përshëndesim dhe ju uftojmë në emisionin më të rritë në magazinën tonë informative 21 Live News. Qeveria Kosovës ka dënuar ashtë për dëmtimin e varezave katolike në fshatin Romaj të Hasit. Thyrjet dhe dëmtimet e varezave janë aktet ulta kriminale, të cilat përkundër përpjekjeve të izoluara nuk do të arrin të cënojnë në asnjë mënyrë raportet vlazërore dhe tolerancën ndërmjet qytetarve të besimeve të ndryshme fetare në Republikën e Kosovës, thuhet në reagimin e qeverisë. Edhe zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm i Kosovës Hashim Thaçi ka dënuar dëmtimin e varrezave katolike në Dedaj të Romajës të Hasit ditë më parë, duke thënë se ky akt është barbar dhe është kryer mbi një vlerë universale njerëzore. Thaçi, duke u solidarizuar me banorët e Dedajve në Romaj, thekson se as ky rast nuk do të mund të mbjellë urrejtje ndaj shqiptarëve. Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, deklaron ambasadori amerikan në Kosovë, Greg Delawi, duke komentuar vendimin e kushtetuesës për asociacionin. Ai sqaron se gjykata i ka dhënë qeverisë udhëzime specifike se si mund të hartohet statuti i asociacionit në mënyrë që i njëjti të jetë në përputhje me kushtetutën. Këto komente ambasadori amerikan i ka bërë gjatë një interviste për gazetën Zëri, me çast postierash ka folur edhe për mbajtjen e zgjedhjeve të ardhshme në vend, të cilat sipas ti janë të para për vitin 2018. Zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Hashim Thaçi, pavarësisht se ishte në qendër të kritikave opozitare për mos sukses në prurjen e njohjeve të reja për vendin, shprehet optimist se ky vit do të sjellë plot të mira për Kosovën. Ndërkohë, në lidhje me protestën që është paralajmëruar të mbahet të shtunën e ardhshme nga opozita, e cila tashmë ka kërkuar edhe dorëheqjen e tij dhe të kryeministrit, Thaçi thotë se opozita duhet të mësohet të respektojë rezultatet zgjedhore. Numri 2 i qeverisë Hashim Thaçi thot se Kosova në vitin që lam pas ka pasur përparime. Tekson se rritja ekonomike në vitin që shkoi ka krijuar vende të reja pune dhe Kosovës ju sollën investitor ndërkombëtar. Edhe pse pak janë par investimet e huaja në Kosovë, Thaçi tha se të mira të tjera do t'i vinë vendit gjatë vitit të ri. Veçanti tash në procesin e privatizimit të qendrës së skimit në Brezovicë, ku do të kemi rreth 4.000 vende të reja të punës, janë investitor të fuqishëm ndërkombëtar. Kam besim plot se ky proces dhe ky privatizim do të ketë sukses plot dhe Kosova do të ketë definitivisht qendren turistike dimërore me atraktive në rajon. Në të njëjtën kohë është lajm jashtëzakonisht i mirë edhe për mbyllja me sukses e procesit të ndërtimit të termocentralit Kosova e re. Një projekt që do të investohen mbi 1 miliard euro nga një kompani amerikane, që do të mund të krijohen gjatë të tyre 5 viteve të punës rreth 10.000 vende të reja të punës. Tha që është optimist se ky vit do të sjellë plot të mira për Kosovën dhe përmendi tri çështje kryesore që sipas tij do të arrihen pikërisht në 2016-ën. Do të punojmë me të madhe, do të punojmë shumë fuqishëm, mirë koordinuar me bashkësinë ndërkombëtare për themelimin e forcave të armatosura të Kosovës dhe fillimin e procesit të partneritetit për paqë pra në NATO. Dhe të njëjtën kohë, theksova, liberalizimi i vizave do të ndodhë në vitin 2016, kështu që gjithë parametrat janë pozitiv për Kosovën. Në lidhje me protestën që është paralajmëruar të mbahet të shtunën e ardhshme nga opozita e bashkuar, e cila tashmë ka kërkuar edhe dorëheqjen e kryeministrit dhe zëvendësit të tij, Thaçi tha se opozita duhet të mësohet të respektojë rezultatet zgjedhore. Unë mendoj që ne duhet mësohemi të respektojmë rezultatin zgjedhor, duhet mësohemi të respektojmë mandatet qeverisëse, duhet mësohemi të respektojmë kushtetutën dhe ligjet. As kush nuk është mbi kushtetutën dhe ligjet, as qeveria, as opozita, as një individ. As kush nuk duhet të pretendoj të uzurpoj kuvendin apo institucionet përmes metodave jo demokratike. Është e drejtë se cilit të protestoj, është e drejtë se cilit të ngrisë zërin, është e drejtë se cilit të shprej atë që ka mendon për problemet e caktuara të cilat i kemi. Thaçi rikujtoj se qeveria e Kosovës, kryeministri Mustafa, kryetari kuvendit Veseli dhe presidentja Jahjaga kanë ftuar për dialog opozitën, sepse vetëm dialogu është zgjidhja e vetme për te kalimin e kësaj situate, që si pas ti është e improvizuar nga opozita. Mesazhi me dhe sot është
Kosovës i duhet ky dialog, i duhet ky dialog për reforma, ndërsa se përket koalicionit, koalicioni është jashtëzakonisht stabil, ka një majorancë shumë të fuqishme, me legitimitet qytetar, jo vetëm çështje numrash, prandaj vlerësoj se në interes të gjithëve do të ishte që të kemi edhe një opozitë më të vërtet të fuqishme, demokratike, por në soazat të veprimit demokratik. Derisa në Ministrinë e Jashtme të Kosovës vitin 2015 e quajnë të suksesshëm, njohësit e zhvillimeve politike dhe diplomatike vlerësojnë se ky ishte një vit me dështime të shumta, duke filluar nga numri i njohjeve, numri i vogël i tyre, si dhe dështimin e antarësimit në organizma ndërkombëtar, siç është UNESCO-ja. Në vitin 2015, diplomacia kosovare në krye me Hashim Thaçin, gjykuar sipas njohësve të kësaj fushe, nuk pati sukses në sigurimin e njohjeve të mjaftueshme, sikurse që dështojnë antarësimin e vendit në Organizatën e Kombeve të Bashkuara për Kulturë, Arsim dhe Shkencë UNESCO dhe nuk aplikoi për antarësim në organizata të tjera. Njohës të diplomacisë madje listojnë edhe ngjecje të tjera në këtë fushë për vitin 2015. Problematika e parë që është tipike për Kosovën është mungesa e numrit të njohjeve, sepse konsideroj që viti 2015 është ndër vitet që Kosova ka marrë më së paku njohje. Çështja e antarësimit në UNESCO, mendoj që është po ashtu një garë apo një betejë e humbur nga diplomacia e Kosovës, ndonëse nga perspektiva ime nuk do të thoshte që është një e humbur në kuptimin e humbjes edhe të shpresës, por se duke u nisur nga ajo shpreha popullore si ta thotë që nuk është humbje nëse rrëzohesh, por humbje është nëse refuzon të ngrihesh. Kemi kaluar në për disa dështime që janë vështirë të rikoperueshme ose që kërkojnë një kohë shumë të gjatë për të rikoperuar. Vlen përmendet dështimi për antarësim në UNESCO, që është një dështim që mund të replikohet për Kosovën edhe në për organizata tjera ndërkombëtare. Dhe natyrisht në këtë vit Kosova ka pasur një numër minimal të njohjeve të reja. Formati i kapitullit 35 është dëshmiqë, njëri dimension i politikës sonë të jashtme ka qenë plotësisht i dështuar. Por krejtësisht ndryshe vlerësojnë këtë vit diplomatik, zyrtar të Ministrisë së Punëve të Jashtme, duke mohuar vlerësime të kenë dështuar sa i përket UNESCO-s dhe procesit të njohjeve. Thonë se për herë të parë në histori aderua në dy konventa të rëndësishme. Kemë pasur në Ministrinë e Jashtme disa lëvizje shumë të rëndësishme për pjekje për antarësuar në UNESCO, e cila nuk rezultoj me ato që dëshkëm antarësimin, por që fuqizoj shumë diplomacinë tonë, sepse bëri pjesë të dialogu shumë palsh, i rifreskoj njësa mitësit të vjetra, edhe rikryoj një rjetë shumë të rëndësishëm të mitësis dhe Kosovës me 92 shtete që votu në fund për Kosovën. Për e të parë në historik, po ashtu për aderuam në të konventat të Hagës, e kemë pasur 3 njohje gjatë vitit. Skepticizëm se në vitin 2016 do të ketë lëvizje në favor të shtetit të Kosovës, shprehin profesori universitar Afrim Hoti dhe Fisni Korenica nga grupi për studime juridike dhe politike. Thonë se skena politike në vend do të acarohet edhe më tutje, me që si pas tyre ministri punve të jashtë me Thaçi do të këmgull në postin e presidentit, por edhe hendeku pozit zdo lë hapsir për përparim. Loja politike do shkon dhe do të acarohet tutje dhe mendoj që politika jashtme nuk do jetë prioritet i qeverisë për faktin që politikisht zotri Thaçit do të bëjë çmos që të bëhet të arrijë qëllimin e tij dhe në anën tjetër ky hendek i madh i krijuar mes pozitës dhe opozitës, diskursi që do lindë në raport me vendimin e gjykatës kushtetuese, që janë çështje shumë të nxehta, nuk do lejnë hapësirë për të marrë me gjëra që janë më teknike. Jam paksa skeptik, sepse më shumë se sa imazhi ndërkombëtar apo suksesin e politikën e jashtme, është shqetësimi për humbjen ose të paktën për kontestimin e legitimitetit të autoriteteve në Kosovë, dhe autoritetet e kontestuara ose jo legjitime normalisht sjellin edhe pasojat ato në politikën e brendshme dhe në politikën e jashtme. Optimizëm për vitin 2016 në diplomacinë kosovare i jep zëvendës ministri punëve të jashtme Petri Celimi. Thotë se qysh në fillim të vitit do të ketë risi sa i përket antarësimit në Këshillin e Evropës. Bashkëpunimi rajonal si një kusht para kusht
i integrimeve të më të tjeshme europiane. Dy, është procesi njohjeve që mbetet po ashtu një faktor i rëndësishëm i diplomacisë tonë, fuqizimi i rrjetit tonë diplomatik, aderimi në organizatën ndërkombëtare. Shumë shpejt gjatë javën në vijim do të ndodhe dhe do të ketë risi edhe sa për këtë procesit të antarësimin në Këshillin e Evropës. Nga njohësit e diplomacisë Hoti e Korenica si ngecje gjatë vitit 2015 shihet edhe mos reformimi rrënjësor i shërbimit të jashtëm, mos hapja ambasadave në vendet si Afrikë, Amerika Latine, Kanadaja e tjera. Rjeti grupit të grave të Kosovës i ndinjuar me një grafit në murin e një ndërtese në Prishtinë me protagoniste presidentën e vendit Atifeteja Jaga e ka shlyer këtë grafit dhe ka zëvendësuar atë me një shkrim tjetër. Një grafit në njërën nga ndërtesat në rrugën Recep Luci në Prishtinë dedikuar presidentës Atifete Jahjaga, kanë gjallur reagime të shumta si në rrjetet sociale ashtu dhe tek organizatat e grave. Grafitin që fyente presidentën e vendit e hoqi rrjeti i grupit të grave të Kosovës dhe zëvendësoi atë me një shkrim tjetër. Kryetarja rrjetit të grupit të grave të Kosovës Iqbal Rugova, duke denoncuar sulmet e tilla ndaj grave, tha se një grafit i tillë nuk do të bëj për një burr në Kosovë. Është vërtet fyse që e para shtetit të del me mesazh dikush me bën një grafit seksist për te, po të ishte një burr, kjo nuk ishte mendoj. Po këtu të na akoma gratë shihen si subjekt e jo si objekt. Këto kemi pa jo vetëm në institucionet më të larta, kemi pa në parlament çfarë diskutimi bëhet aty, e kemi pa në rrugë, se mjaft ka në rrugë edhe ngacmime seksuale, por këtë grafit seksist është vërtet, ata që i kanë bo vërtet duhet të turpohen. Rugova vuri në pas se gjatë mandatit të presidentës Jahjaga shumë kush është fokusuar në gjërat të parëndësishme, por jo dhe në punën që ka bërë ajo. Ka ndodhë gjatë mandatit të presidentës me pa disa gjërat e ajo, në vend se të shihen gjërat pozitive, kanë pa disa gjërat që vërtet nuk duhen të shihen. Për shembull, kanë pantalonat i kanë nxjerrë në pak në media online. Para mendoni, në kohën kur është taku me presidentin Obama, e kanë nxjerrë shallin. Do të thonë gjithmonë kanë pasur si një grua atë, nuk e kanë pasur si presidente. Rjeti i grupit të grave çmon lart imazhin dhe punën e presidentes Jahjaga, në veçanti punën që ajo ka bërë për të drejtat e grave. Duke pas parasysh vitin e kaluar, qytetarët vlerësojnë se në Kosovë nuk ka zhvillim ekonomik, por as zhvillim politik. Papunësia, korrupsioni, politika ditore kanë bërë që shumë qytetarë të shprehen të revoltuar. Hallin e Medi Kryeziut e kanë shumë bashkë moshatarë të ti. I duhet të punoj që të siguroj kafshatën e Bukës në të kundërtën, ai nuk mund të mbjetoj. Ta se ka 70 vjetë, por që nuk ka arritur të gjej një punë më të mirë. Për këtë, ajo është i detyruar që edhe në këto kushte atmosferike të këqija të dalë në qendër të kryeqytetit për të fituar. Ekonomina më pos, kërkon heq. S'po punon kërku shkajt vesh po rrim. Kret me leti janë vesh ka rrim, këshëri, platë qytetit gjithë. Duhet me punu për me jetu, pa punë s'ka. Unë nuk gjithë, a 70 vjetë i kam. Mustaf Bardhin nga Gradica thot se në Kosovë ka përqarje shumë të madhe si në parlament si kudo qoftë. A gjithashtu shtoj se korupcioni në Kosovë është shumë i madhe dhe populli po vuan shumë. Valla, shumë pak. Shumë pak se apisheti vend që mas pari, na të merëm veshë dhe ta kemi të bashkohëm vlaznimi jonë. Apishet për qamit shumë të mloja në parlament, kudo qoftë. Shkon për një instruktor këtu për shambullë, me rregulloj dokument me javë. Një qytetar tjetër Enver Sahiti mendon se në Kosovë nuk ka ekonomi fare. Vallaj s'ka ekonomi, kur fare ekonomia s'ka këtu. Vetëm nëse punon çaj është ekonomik për çat person. Nëse s'punon ki me cofuni. S'ne më kërkosh. Dërsa Rahman Ramadani konsideron se Kosovës i mungon zhvillimi ekonomik dhe ai politik. Zhvillimi ekonomik do të thotë zhvillim politik. E tek ne as nuk ka zhvillim ekonomik, as zhvillim politik. Ganimit e Gashi thot që zhvillimi ekonomik është zero, si në infrastruktur, ashtu edhe në punësim. Zhvillimi ekonomik është zero, sa për mendimin tim, si për ka infrastruktura, si për ka punësimi të rinive, që s'kanë perspektivë as këto, as nuk po shoh kurrë. Ekonomia e 2015 u përball me një numër të madh sfidash, si papunësia dhe mosrritja ekonomike.
Prishtina vazhdon të përballet me një problem që trashëgon për vite të tëra, duke qenë se ekziston vetëm një bibliotekë e qytetit, lexuesit ankohen për mungesë të theksuar të hapësirave për lexim në kohën kur veç banorëve rezident ka dhe një numër të madh të studentëve. Biblioteka e qytetit Hevzi Sulejmani, që prej themelimit të saj në vitin 1930, ende ka mbetur në objektin e njëjtë, i cili pavarësisht kërkesave të mëdha ka vetëm 70 ulse për lexim në sektorin e të rriturve, ndërsa në sektorin për fëmijë hapësirat e leximit nuk ekzistojnë fare. Hapësirë për lexim vetëm për të rritur ka edhe te dega e kësaj biblioteke në pallatin e rinisë. Kjo bibliotekë, e cila ka mbi 90.000 ekzemplar apo rreth 3.000 tituj sipas drejtorit të saj Munish Hyseni, përveç mungesës së hapësirës për lexim, gjithashtu ka edhe mungesë të rafteve për vendosjen e librave. Hapësira për lexim, që janë lexues kryesisht studentët, i kemi vetëm dy. Një e cila është këtu te kjo selia, që më së shumti mund të ulen 70 student, dhe një tjetër që është në pallatin e rinis, ku është një hapësirë pak më e madhe. Krejt kjo që po e them, është se ne këtu ku jemi në një objekt jo të destinuar për bibliotekë, është objekt i vjetër i vitit 30. Mungesa e hapësirës për lexim shkakton edhe probleme për lexuesit, të cilët duhet të presin derisa të lirohen vendet për të lexuar, thot lexuesi Hasan Curi. Objekti është i vogël, nuk i plotëson kushtet sa duhet, domethënë në raport me numrin e studentave, kërkesat që i ka kjo bibliotekë. Zakonisht studentat që vijnë mes ditë kanë probleme, domethënë me gjetë vend, për shkak se në ora 12 biblioteka zakonisht është e mbushur, sidomos në kohën kur janë provime. Ndërsa studentja Teuta Gërguri, lexuese e bibliotekës Hivzi Sulejmani, vlerëson problematike mungesën e bibliotekave edhe në lagjet e tjera të Prishtinës, në veçanti afër universitetit. Unë jam prej Podujevës, e studjoj këtu edhe është pak vështirë me udhëtu normal, të merë kohë edhe gjithashtu nuk kena në bibliotekë të afër fakultetit. Drejtoresha e kulturës, rinisë dhe sportit në komunën e Prishtinës, Saranda Bugujevci, thot se objekti ri i bibliotekës Hivzi Sulejmani është zvaritur deri më tani pasi, si pas saj që nga fillimi i punës ka pasur problemet të cilat ende po vazhdojnë. Unë e marrë me shumë përgjithësi këtë pjesë, për shkak që janë libra edhe që mundën me u dëmtu, po përveç tira është nuk du që as tafin edhe qytetarët me kanë në një objekt që ka probleme edhe me konë mëna në ati objekti, dhe më thonë pa përfundimin e punve që duhet, dhe më thonë, të reguluan mëna në objektit. Dhe më thonë është duke bëhet verifikimi dhe në bas të raportit. Nuk duhet të japë një datë tani, dhe më thonë, saj përket kësojna, përshkak që më bëhet pasi që qrihet raporti për mes asojna, ma sa një mundi me ditë saksisht sona vynë ko për të punu në objektet. Drejtoresha për kulturë në komunën e Prishtinës thot se ka planifikuar që të hapën qendra rinore dhe kulturore në përlagje të ndryshme të qytetit, ku do të kenë edhe hapësira leximi në mënyrë që biblioteka Hivzi Sulejmani të mos ketë ngarkesë të madhe. Një mbrëmje të këndshme dimri, mbas edhe festive, urojmë të kalonim me programet tona në vazhdim. Ju faleminderit për vëmendjen.